Përshëndetje miq, mirëserdhët në Box Pop. Tema për sot është sa para paguani energji elektrike në muaj. Le të ndjekim përgjigjet e qytetarëve. Unë harxoj 23.000 ose 2.300, 4.000. Në dimër vetë edhe 30.000. Unë paguja me vetme, mund paguj 10.000, 15.000, 20.000, 25 sa të harxoj. 120. 8.000 lek vjetra? Sa të dush? 110, 200. Jeni familjar po biznes? Familjar o qafë. Ku di gjonë? Për sa gjonë, nuk më vjen shumë. 120.000 lek, 130.000. Harxojmë rreth 50, 60, si mas periudat. E duke 50.000 lek. A i sa kam pas pagu. Që do të thot? Mesatarisht? Qëmimit si që ka qenë është. Së të janë ka lipis. Po të vëndon, në muaj, sa para paguan? Pagu si që gjithë heret. Në që 50.000, 60.000. 60.000, 70.000, 96.000 kom pagu për murin djetar që kaloj. Pa fund, pensionist, pa fund. Unë personalisht në muaj, a gjëj 50, 60, 20 dos, marrë dhe dru, që i konsumoj 3 mujtë e dimrit dhe aq mjaftojnë ujë, drita, taksa. 60.000, 50.000, sa të harxoj? Ku ka pasur ime? E ke vetë ndonë, që ato qeveria, po që se do paguash, paguaj, s'ke paguaj, mbyll drita dhe dhe rirat. Po të që gjunaf janë dhe ato që paguaj më taj, përse për gjithë me roga janë sot. Me halë janë gjithë. A të shtres e pasur, atyre i tako, se janë milionera. Paguin shumë ato? Ato të paguin shumë ato, se kanë më shumë se popli, popli s'ka. Po tani, mendoj si po? Ju takon të paguani më shtrenjë? Jo. Por nuk është i pasur. 8.000 lek vjetra jo, nuk konsiderat i pasur. Po, që atë pasur në 80.000 lek pension marë? Dhe kur, po kush po në pyta u lajtëm. As ngri dhe as njoni, tu është më së zëtë sa më thellë, më urë të ripopli, është më mirë kështu. Qarë pasurije është e, që është e që ajo është e gabuar, pra me limite, absolutisht jo. Po të shi, sa të haqëm, dhe të pagujem, sa haqëm, neve pagujem, e bëjmë e pak kutësi. Të pasur imi na që imi pensionista. Po janë pasur në fakt, si janë qeveritarë, që do bëjmë, do i pagujem. Vëdhëm të ardhër, i kam 400. Do vdesim, po thonë që do kompensuar, të ndodhë që dhja. Pa të do paguaj se ta kam para, ata që s'kan e kusejnë. Ka që arxoj, nuk përdorë për gatime, përdorë më shumë gazin. Të shafë që pëngrojë, sistem ngrojë nuk kam, unë vetën 2 muaj në dimë që mund mbaj, nuk mbaj as kaloriferës, nuk e kam. Këtu është kursim mëj masë, për kaloriferët e levatrishë, këto gja nuk arxoj se i levatrishë njaftë. Një familje mund tjetë me 2 antarë, me 4, me 6. Për të shi, a që thotë sati, se në regullë, se për regullë? Pa. Sa janë 20-30% janë gjithë ta shefa tonë e vlajtëm, që kanë fisin, fare fisin e tonë, ne jene i pakic, ne s'ke në support dhe jene të mëmë. Absolutisht, mbi 70% vërin për copë bukës në Shqipëri. Janë pa bukë. 70%, shumicë e pensionisëve, pensionisë e më dhe vetë, nuk marrën në shumë se 80-120.000 lekë, sidomos ato të kooperativës bujësorë. Qeveria është një ndër qeveritë më të këqia që ka pa rajoni, e kupton, nuk mendon fare për njërësit, vetëm për të pasuru për vete, për parlamentarët, për ministrat, nuk mendojt për poplin asë gjë. Në që ose qeveria ka mendojt ashtu, për ato që kanë, mire ka vendosë. Unë nuk e di, kanë të varfësin e të kalinë, kanë të posë si të kalinë. Do t'i përvojsh gjërat që t'arëgjën në konkluzione. Do t'i përvojsh se s'pon flashe qësim. Jo kështu ta lëdosh për këtë, për këtë dhe për atë. Ba i pagun të edhe mi, pëse të paguje më shumë, pra për shfar. Pa më si shikus paguje atë hesap në vetë që ka, në që i hargjon. Sa hargjon, të paguje shtetit. Për pasanit, paguje në prindit, për fukarejt, paguje në fmit. Kështë të qeveria? Unë s'jom dhe kërë për kërë. S'jom dhe kërë se hajë që shtë rrugë. Po që të shkurëzish, po të beshe sap, të hash, pasë. Mendimi im është që kjo qeveri isha Allah i ka ditë të nëmërora. Shpresë du tjetë një qeveritarë që nuk mendon për të pasur për vetë. Ja, pra miqë, këto ishën dhe përgjigjet e qytetarëve për sotë. Mos harro në ndishtë në rrjetet tona sociale dhe në abc.news.al. Faleminderit.